Në fakt dhimbje e madhe në Korçë dhe jo vetëm po në gjithë Shqipërinë. Data 7, dita e djeshme, ka qenë edhe dita kur është marrë lajmi se Milutin Kërçiç, legjenda e sportit, në fakt është ndarë nga jeta në moshën 63 vjeçare pas një sëmundje të rëndë. Duhet ta kujtojmë, Milutin Kërçiç është një figurë shumë e rëndësishme në qytetin korçar, pasi ka luajtur me Skënderbeun e famshëm të viteve 70-80. Sigurisht një figurë shumë e dashur, jo vetëm për qytetarët e Korçës, po për gjithë shqiptarët të cilët e kanë ndjekur me pasion futbollin për vite me radhë. Ne sot donim që të bënim një kujtim të tij, një kujtim me figura dhe persona të cilët e kanë dashur, e kanë patur afër, por jo vetëm si mik, por edhe si sportist. Do të kemi mundësinë që të flasim me një lidhje Skype nga Greqia me Jani Kaçin, ish portierin i cili dhe ka luajtur me të. Përshëndetje zoti Kaçi. Përshëndetje. Mirë se vini. Dhe në lidhje direkt nga Korça jemi me Ilirian Përmetin, zyrtari i Skënderbeut, mik gjithashtu i Milutinit. Përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jeni në lidhje me ne. Le ta kujtojmë pak në këto minuta ku donim që t'ia kujtonim, t'ia dedikonim në fakt Milutinit. Si e mbani mend ndoshta telefonatat e fundit që keni patur me të? Le ta nisim me zotin Kaçi si fillim. Unë në radhë të parë ju falenderoj ju për këtë emision në përkujtim të futbollistit talentit Milutin Kërçiçi. Njëkohësisht dua të ngushëlloj familjen, sportdashit korçar dhe ata shqiptar, sepse Mili nuk i përkishte ashtu si shtatë ju vetëm Korçës, po i përkishte gjithë Shqipërisë. Në vërtet. Milin, unë e kam njohur që djalë të vogël, sepse në shpinë time rrinte një patriot i babait të tij dhe Mili hynte ditë atje. Dhe gjithmonë luante dhe shprehte atë talentin e tij dhe pikërisht më bie në sy. Pas disa vjetësh shikoj Milin që inkuadrohet në ekipet e sistemit Zinxhir me Trajan Verigën, një trajner i mirë. Dhe kështu talenti i Milutin Kërçiçit filloi të përhapej. Ju thoni që jeni njohur që i vogël. Na thoni pak momentin e parë, çfarë moshe keni qenë, kur keni luajtur për herë të parë me të? Me Milutinin thash, e kam qenë ti atje në shtëpinë time. Dhe duke luajtur shpreh atë talentin e vet. Pas disa vitesh pasandaj, kur unë vi nga Partizani, e shikoj Milin që i kuadrojë në ekipin e parë të Skënderbeut. Dhe atje, me Milin kem luajtur bashkë, me një talent të rallë. Mili ishte i talentuar nga koka dhe në kembët. Mili ishte në proporcion, si kishë mëndje, kishë dhe trupin. Mili ishte vërtet talent, sepse ajo jo vetëm futbol që luante, pa i luante e çfarë kishë gjithë në shmëri, luante të në lojët e sporteve. Kishit kopa e parë, kishit kopa e takuar? Urdra? Kishit kopa e takuar pa e parë? Po, pikërisht, unë isha në shërbim ushtarak të Partizani në Elbasan, dhe në këto kohë Mili nuk e kisha takuar. Kur vje nga Partizani, Mili në gjej, afrojnë tek skuadra e parë, atje ku kemi luajtur dhe bashkë. Dhe ishte, vërtet, unë isha mi matë se sa i, po e kisha ndjenjë dhe kisha, në më dhenë që luaj, që e Mili... E bukur. Të pysim pak edhe zotin Përmeti lidhur me pozicionin e Milutinit natyrisht edhe si zëvënd së trajner, apo jo, zotin Përmeti? Si ka qënë a i si bashkëpuntor, si kolegë, po, si zëvënd së trajner? Së pari njerë, është privilegjë dhe kënaqësi që të flasë në emër të gjithë këtij qyteti, të gjithë tifozave dhe të gjithë qytetarëve, pasi për këtë qytet, edhe më vonë edhe për të Shqipërinë, ju kthye një idhull. Për Milin ka pasur një moment shumë të veçantë, në momentin tashmë pasi nuk ishte më lojtar në futbollin e luajtur, por në ndrejtimin e një drejtuesi. Më kujtohet edhe natyrisht ishte një moment decisiv për atë dhe shumë i rëndësishëm, pasi dhe ai vetë kujtonte shumë herë me nostalgji bile deri atje sa theshte rilinda për herë të dytë. Milin këtë qytet e deshte për dy anët.
për mendimin tim, pasi ishte një natyrë shumë e apur edhe një karakteri apur, ishte shumë popullor, ishte shumë modest, shumë i thjeshtë, i pëlqenin shakate dhe natyrisht priste dhe jepte me një fjalë transmetonte mirësi. Sa kurçar ishte bërë ai, duke patur parasysh edhe origjinën e tij nga gutësia e Malizi. Po, Emili ishte shumë elegant në fushë, po megjithatë, po kujtoj një moment decisiv kur ai ishte afruar pranë ekipit, tashmë thash në moment drejtuesi. Ka qenë në vitin 2010 kur në ndrejtim ka qenë në president zoti Agim Zeqo dhe trajner Shkëlqim Ulça. Emili tashmë atëherë me një kërkesë ose më mirë të them me një kërkesë që është bërë pushtetit vendor në atë kohë nga ish presidenti Vasfi Aruni, Mili ka qenë në pozicionin e agronomit në një rrethinë në një fshat këtu afër. Në atë moment kur është afruar Shkëlqim Ulça, u afruan edhe disa lojtarë slavë, atëherë na lidi domosdoshmëria për të afruar një përkthys. Në atë moment unë kam bërë një lëvizje dhe ka qenë vërtet moment shumë i rëndësishëm. Atëherë u kërkua një përkthys për marrë Milin telefon, edhe bëra një surprizë që vërtet ka ngelur në kujtesën e të dy legjendave, edhe si të Shkëlqimit edhe të Milit. Duke mos i thënë askujt asgjë, i afroi edhe po pinim kafe. E pyet profesor Mulça, i thotë ore, e pyet Milutini edhe i thotë Mulças, më njef mua, më mbat me mua, jo, tha, kush je ti, s'po më kujtohesh, Mili ndofta ishte transformuar, edhe ishte, kishin kaluar vite, pa u takuar, besoj, rreth 20 vjetë, dhe në atë moment, Mili i kthe një përgjigje, thotë, në fillan deshje, unë kam shënuar gol, në atë moment, profesor Mulça është shtangur, edhe me një madhe, edhe me një takimi disë dy legendave, pas shumë vitesh, ka qenë një përqafim, edhe që në atë moment është vendosur unanimisht, edhe vetë presidenti Agim Zeqo ka thënë është kënaqësi edhe është privilegj që ne të kemi përsëri Milin pranë dhe ka qenë një bashkëpunim i suksesshëm midis profesor Mulças edhe Milit, po tashmë them edhe njerëz si drejtues. Sa me dëshirë kishte ndoshta ai dhe këtë rikthim? Kishte disa ai Milit kishte disa pengje natyrisht është edhe profesor Jani e di shumë mirë, është një peng i gjithë qytetit dhe Skënderbeut viti 77 pasi ka qenë një brez lojtarësh që vërtet të ne kujtojmë sot e kësaj dite dhe në frymën e atyre jemi rritur edhe natyrisht e di të gjithë Shqipëria si ka qenë ai moment më pak rëndësi ka si ka qenë ai, ka qenë një brez i pa diskutuar korçarësh, Jani Kaçi, Gjergji Balsho, Gjergji Lika, Merad Gëzim Muaxhiri, mos si përmend të gjitha emrat. Ideja është këtu, që Milutini e vuante pengun e një titulli, si të gjithë ata ish lojtarë të Skënderbeut, dhe momentin kur ai u afrua në ekip, e kishte jo peng po idhull, vile deri në momentin që ne kemi marrë trofeun për të parë që kemi dalë kampion atë vit, ai si ta themu bëtë si fëmi, e merte kupën e mbante, vetëm a i dhe shtë mbante afer pra, zemrës. Pra, të ringritjen e ekipit të Skënderbeut, pra. Edhe normal e puthte shumë. E kuptojmë. E puthte kupën edhe tekstualisht po kujtoj momentin kur a i tha me tha që unë e arita kësaj dite këti qëlimi, sepse vërtet ai profesioni ti vërtet nuk ishte agronomi, ishte futbolli. E drejtë. Dhe në atë moment ka mbushur sytë me lodhë dhe thata që i letë ndodhe, që farë të ndodhe, unë jam i qetë dhe do iki i qetë nga kjo histori. Pra i arriti qëllimit edhe ëndrës që kishte. Pasi është larguar nga trajnimi. E kuptojmë. I arriti qëllimit edhe ëndrës, edhe vit për vit la një amanet, do le një amanet, që çdo bluzë të çdo sezoni të Skënderbeut, duat që vit për vit do vit ta marr në Korçë me emrin tim Milutin Kërçiç dhe me numrin e tij që mbante në fanellë. E bukur. Zoti, është për të ardhur vërtet. Do ta mbani besoj, do ta mbani besoj gjithsesi këtë rregull. Ne do ta mbajmë gjithsesi sepse ai krijoi një mini muze në shtëpinë e tij në Martëzi, edhe të gjitha bluzat atje i ka të rështuara të gjitha vitet e trofeve të Skënderbeut dhe natyrisht që ne do të jashpijem vlajt të ti që është atje me këtë rast edhe ngushëlloj dhe familjen edhe djalin dhe qupën që a i
kishte Faleminderit, faleminderit zoti Përmeti që ishit në këtë lidhje me ne. Profesor. Faleminderit. Ndoshta një nuk e di nëse kemi ende profesorin në lidhje Skype. Zotiniani, mos gabojmë. Është... Po, vazhdon të jetë. Profesor. Ndoshta një ngushëllim edhe për familjarët, besoj do ishte absolutisht shumë e ndjerë për nga ana juaj për ta. Unë e dashë në fillim që ngushëllimet e mia më të sinqerta familjes të ti, njëkohësisht vllajt vet, djemvet vet, nënës vet, po edhe gjithë përdashtve korçarë dhe atyre shqiptarë, sepse si e përmenda, mili i përket të gjithë Shqipërisë. Me sjelljen e tij, me talentin e tij, ai ka bërë, i ka ngror të gjithë zemrat e gjithë shqiptarëve dhe në këto ditë të vështira ata kanë përjetuar keq ndarjen nga jeta të Milutin Kërçiçit. Unë dua të them kaq një gjë, ajo që s'është bërë për në vite Milutin Kërçiçin, duhet me patjetër i bëjë thirrje edhe bashkisë, po edhe drejtorit atje Ilir për Zotit Ilir Përmeti, që mili të nderohet edhe me çmim të veçantë, qoftë nga qyteti, qoftë edhe nga presidenti i Republikës Ilir Meta. Sepse shikojmë që janë nderuar shumë figura, po nuk duhet lënë pas edhe figura Milutin Kërçiçit. E drejtë. Sepse vërtet, unë e kam thënë shpeshherë, ai ka qenë talent i rrallë, po i pa identifikuar. Pra, faleminderit shumë, faleminderit shumë profesor që ishit me ne, edhe faleminderit edhe për thirrjen që bëti. Bashkohemi edhe ne kësaj thirrje dhe ndërkohë i shprehim ngushëllime të gjithë familjes, jo vetëm nga Shqipëria Live, po nga gjithë media Top Channel. Ndërkohë, pas pak kur të rikthehemi pas publicitetit, do të kemi mundësinë që të flasim me familjen Arditi. Familja e cila, familja Hebrejsh, të cilët në 44-ën ishin e vetmja familje të cilët u deportuan në Gjermani, por edhe mbi të cilën u diskutua pikërisht ky raport i mirë që flitej her pas here mbi shqiptaro-hebrejt. Po pas pak do të kemi mundësi. Pak publicitet.